Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Pritet lehtësimi kushteve për marrjen e nënshtetësisë gjermane për të gjithë emigrantët përfshirë dhe shqiptarët. Nga 8 vjet që ishte moheret me ndryshimet ligjore që parashikohet, pritet një rënje me rreth 5 vjet. Krahasaj, sipas ministrës së punëve të brendshme të Gjermanisë, Nancy Faeser, është i mundur dhe një integrim më i shpejtë deri në 3 vjet për ata që flasin shumë mirë gjuhën gjermane, arrijnë në punë rezultate të shkëlqyera apo angazhohen në punë vullnetare. Një tjetër kusht lehtësues parashikohet edhe dhënja e nënshtetësisë së dyfisht. Krahasaj, fëmijët e lindur në Gjermani, nga prindër të huaj do të marrin më lehtë në nënshtetësinë gjermane. Kusht është që njëri nga prindërit të ketë jetuar të paktën 5 vite në Gjermani. Një kusht përjashtuar nga marrja në nënshtetësisë gjermane është antisemitizmi. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Forcimi i lekut nuk ndihmon pushuesit nga Kosova dhe Maqedonia e Veriut të kalojnë pushimet në Shqipëri. Përveç se eksportit të mallrave forcimi i euros dekurajon eksportet e shërbimeve të tilla si turizmi dhe call center. Shqiptarët nga Kosova, që përbëjnë rreth 40% të ofertës turistike, po dekurajohen të pushojnë në Shqipëri. Rënja e euros në këmbim me lekun i ka bërë edhe më të shtrenjta pushimet në Shqipëri. Agjencitë turistike paralajmëroi një shtrenjtim të ofertës turistike me rreth 12% vetëm nga zhvlerësimi i monedhës euro. Krahasaj, vlerësohet nga agjensit në Kosovë një rritje me rreth 15 deri në 20% të paketave vetëm për shkak të rritjes e inflacionit, duke shkaktuar një rritje totale të çmimit me rreth 30%. Shqipëria përjetoi në 2022-shin vitin më të mirë historik në turizëm, ku numri të huajve që shkelën në territorin e vendit ishte 7.5 milion deri në dhjetor, ndërkohë që nga këta, sipas statistikave të turizmit, 7.1 milion janë turistë. Kosova mban peshën kryesore me 34% të totalit të hyrjeve të shtetasve të huaj. Lidhja sindikale e Maqedonisë së Veriut është kundër projektit të qeverisë për ndryshimet ligjore që kanë të bëjnë me tejkalimin 40 orë punë në javë. Krahasaj, kryetari i sindikatës për ndërtimtari Ivan Peshevski thotë se për ndërtimin autostradave nuk ka nevojë të importohen punëtor nga jashtë për shkak se në vendin ton ka mjaft të tillë. Është e pamundshme që në një sektor me të gjitha vendet e punës që paraqesin shkallë të lartë rrezikshmërie dhe njerëzit janë të ekspozuar ndaj ndikimeve të jashtme 24 orë gjatë 7 ditëve të javës, të punojnë aq orë për paga shtesë, thotë Ivan Peshevski nga sindikata e ndërtimtarisë. Edhe opozita maqedonase mbetet e palëkundur në qëndrimin e saj se nuk do t'i votojë ndryshimet kushtetuese për përfshirjen e bullgarëve në kushtetut. Pavarësisht thirrjes së LSDM-s që opozita i bashkohet bllokut pro-europian, nënkryetari i VMRO DPMNE-s Aleksandër Nikolovski u shpreh i prerë se kjo përbërje parlamentare nuk do të votojë ndryshimin e kushtetutës. Bota. Moska paralajmëron Washingtonin. Ambasadori rus në SBA, Anatoli Antonov, i rikujtoi SBA-s se çdo sulm ndaj Krimes mund të konsiderohet një sulm në territorin rus nga NATO. Ky paralajmërim vjen pasi presidenti amerikan Joe Biden u shpreh se do të mbështesë trajnimin për pilotët ukrainas në avionët luftarak amerikan F-16. Më lejoni t'ju kujtoj se goditjet në këtë territor konsiderohen nga ne si një sulm ndaj çdo rajoni tjetër të Federatës Ruse. Është e rëndësishme që Shtetet e Bashkuara të jenë plotësisht të vetëdijshme për përgjigjen e ruse, deklaroi ambasadori rus në SBA. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.